diskutimet me buxhetin siç qytetarët e meritojnë. Zoti 61.000 përfitues të skemës së ndihmës ekonomike. 7.000 flasin dhe diskutojnë për buxhetin e turizmit. 73 pro miratohet projekt ligji në parim, 83 vota pro miratohet në parim. Projekt ligj për disa shtesa në ligjin numër 92/2014 për tacimin mbi vlerën në parim. 83 vota pro miratohet projekt ligjin parim. Këtu seanca mbyllet, seanca e radhës do të njoftohet.